Le të shohim bashk make-upet më të shëmtuara që kam bërë ndonjëherë. Duke filluar nga numër 1 që është ky. Nuk e di. Por, e di që është shumë i preferuar, për sa like e kam marrë? Wait. Nuk e shikoj se dil ka butoni recorder. Ky ka qenë make-up i parë që bëra në karantinë, ka edhe datën po të futeni te profili im, duke patur idenë brillante që të bëj make-upet të inspiruara nga planetet dhe ky është luku i Mërkurit. Nëse doni ta shikoni, më shkruani, do t'ju tregoj lukun se e bëra për herë të dytë pastaj nga fundi kur ja mora dorën. Kam përdorur paletën e Jeffree Star Blue Blood dhe thash do i përdor gjitha ngjyrat, nuk di si t'i kombinoj, do vete këto gurët kështu sa për ta bërë çik më interesante, vetullat e modës që kanë qenë atëherë. Hateful, tu duhet patjetër që pik, nuk e di. Kalojmë tek numër 2-shi. Ky është luku numër 3 të njëjtës seri dhe kjo është sipas gjeni kush planet? Jupiteri. Shkrirja e ngjyrave dhe këto rrufet kaq reale, domethënë. Kam qenë shumë krenare ndaj këtij make-upit, edhe editimi dhe çdo gjë të kësaj serie. Madje nëse doni mund të bëj një video duke treguar gjithë historitë, ose do ta bëj dhe po më thoni ju jo. Isha në fillimet e mia, amatoreske, ugly. Në fakt, që kanë të gjithat nga kjo seri, dhe ju po e shikoni gjysmën, ky është luku numër 3 që ka qenë shumë i pëlqyer dhe disa më kanë thënë ka qenë luku i preferuar i kësaj serie. Për mua ka qenë një dështim total, por okay, jo si ai pari, e dyti nëse kjo të treshi. Është ky. Inspiruar nga dielli. Dielli nuk është planet, po past that. Këto vizative që kisha bërë këtu si lule dielli, lule dielli kjo, nuk dalloheshin fare me make-upin dhe produktet që kisha dhe u detyrova ta bëja më shumë me editim. Kjo është fotoja më e bukur e 3 fotove që ka pas publikuar për secilën. Ugly. Oh, by the way, ky ishte vathi im që ishte gold edhe i vendosa diellin edhe duke shumë bukur. Kështu editimi ka qenë I had so much fun. Make-up i fundit është nga një tjetër seri nga horoskopi dhe ky është make-upi që kam bërë nga Shigjetari dhe është ky luku këtu. Qërpikët fallca nuk janë vendosur një nivel, shkrirja e ngjyrave nuk është as pak si duhet, syri njëri ka dalë për lart tjetri për poshtë, kjo më shumë për shkak të qërpikëve fallca dhe ngjyrat e zgjedhura janë okay, rezultati më thoni nëse doni një part 2. Dhe më bëni follow në Instagram, Luna Clips.